Pak ditë përpara procesit të votimit për zgjedhjen e kreut të ri të Partisë Demokratike, kryetari aktual i saj, Lulzim Basha, ka zhvilluar një takim me demokratët e qytetit të Durrësit. Në një bashkëbisedim me ta, Basha ka renditur të gjitha arsyet që sipas tij sollën humbjen e kësaj partie në këto zgjedhje. Sipas liderit të PD-s, votat e 25 prillit janë manipuluar, duke e cilësuar atë si një masakër elektorale të 25 prillit. Që padrejtsinë e 25 prillit, me cilën u përballën dursakët dhe mbash shqiptarët, ta kthejmë në një energji për të qenë bashkë kram-kra në vazhdimin e betejës dhe në çuarjen deri në fund misionit që kemi marrë mbi supet tona, mbi supet tuaja, para gjithë qytetarëve dursak dhe para gjithë shqiptarëve. Sepse vëllezër dhe motra, 25 prilli nuk kishte lidhje me demokracinë. Basha po ashtu shtoi se fitoria e PS-s në zgjedhje u arrit mes shumë dredhive. Se nuk janë socialistët e Durrësit, ata që vendosën Ilirin Dragjin, e Jurgen Qyrben, e Rahman Rajen, e Lefter Kokën, me shok në listën e kandidatëve, si që dinë fare mirë, socialistët e Durrësit dhe ne, kundështarët e tyre. Ne nuk kishim përballë një parti, qoftë kjo dhe në pushtet, por një shtet të vënë shërbim të një bande politiko-oligarkiko-kriminale. Dhe nga ana tjetër kishim Partinë Demokratike njësoj si 91-shin, pa asnjë instrument pushteti, me përjashtim të pushtetit më të madh, që na falë Zoti, që është pushteti i zemrave të kulluara të demokratëve, është pushteti moral, është pushteti qëllimeve tona të drejta, është pushteti vizionit tonë. Ndër të tjera, a i tha se nuk ka bashkëpunim me kryeministrin Edi Rama, si që theksoj, se PD nuk i nje si legjitime zgjedhjet që sapo lan pas. Kryetari i Partisë Demokratike nuk i nje zgjedhjet e 25 prillit si legjitime dhe përfaqësuese të vullnetit shqiptarve. Kryetari i Partisë Demokratike e hedh poshtë me neveri bashkëpunimin me autorin e kësaj masakre.